Jasa, jasa, e. Ay, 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 O, lumi ki çfarë ëndrra sheve. A unë kanë e shoh në ëndërr, babën tem. Ha, vë të tërë? Ko kështë bo si qënë Chaplini? O, Nazmi, zor kam, zor kam. Zë, po që, he, që, apo do të qenë vece? Ej, ku shkon boti? Alo, o, o, trafurk. Ku të shku boti? O, ku shkon? Ku shkon boti? O, E pse jam shoh, çka u bu? Po vlla. Po u sjell keve vlla kënena unë fol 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 ai hiç. Unë o francuz, o gjermano. Ku shkoj be? Ku Po, ku e di, shkoj be? be, shkoj ku tani. Shkoj be. Ec, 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 shkoj, ec, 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 ec. Ti ma ke, pse ve ti, a? A, pse? Të shpije me të po! As që më smiju pak një pari. Momentin që hyn Tahiri në WC, ti nale ventilin e ujit menjëherë. Ku e di, more në kur hi Tahiri në WC? Hyn, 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 se për darkë kanë pas pasol, unë e di edhe pasolit i kom qitë sjaj. E, kur të shifsh në ren në WC të shku. Shkoj ti, po, po, ti kime va përzi, kime va trazu zorrët këtë, va çka kime ju bo, be. Dasht, dasht, dasht. Dhe hinë bre ma të qite jashtë së në marrë. Hajde, vi, shkajtë mo, hajde mo, hajde të dalë. Hajde mo, ma shpejt. Metën tonë. S'ka, s'ka me shumë. Ja, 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 ja. Inshallah veç shnetën ta kena. S'ki shka ban. Be, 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 be. Ho, ho, mo, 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 kokën e lyti nuk pasha një zot. Na mund qafe. Ke putonën. Lullo, Lullo, het, het, het pak. Het, het. Çka ma ban të stil se do të çik lidhi pare për cigare. Ai ha. Ha be. Lullo, Lullo, pse e ke dhomë atit voglit, këto në ban hi, me këtë bume. Kush ja ka dhënë marrë thyrë që një javë jam të e lipën këtë ja, ja ke dhënë. Po jo marrë çfarë ti? Mërë djali, djali e kish gjetë. Ish për pak i tek së që thash, mo, mo, mo. Këto në ban hi. O, mos më thuj se e ka plas më ka qu zjam. O dull, me pas plas, e kishe një dhe ti. Aman, mere, hup më mos ta shoh. Hik ma qafës. Ti më ke më kallzu se çka me bë. Të lutna, të kish kujdes. Qështu po të tham? Ha, se, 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 e di unë, ha. Të kish kujdes. Aja dha e pisit. Javash, bine bine dhe ja shkula, veshin ja shkula. Mirë ja kjo po. Ku ja shkule veshin? Dullës, dullës, ja shkula veshin që ashtu, këtë në bon kahër. Oh. Jo, jo. Ki pasheri jo të tjetë në më në qafë, jo dulla. Ba që të herë, ma ti fjalët, në konak të emi nije. Aj, aj, pa gjumë kini janë gjithë natën, aj. Ah, na rrim deri vonë me djemtë. Jo, jo, ato biles. Mm, djemtë, djemtë që mi pate, lumi ti. Ha? Si jeni, a jeni majrë? Majrë be? Kjo shpaja, a e juja është, ka rajni ju? Po be, ne rajmë këta, pse? E, babën tonë si e kujnë? Nuredin. Nuk e njoh, ja. Po unë jam vaj pi larg edhe jam i lodhët, a ka bujrë me ardhë pak me pushave? Hajde, be, hajde, rajmë pak që të në vli, hajde. Hajde, be, si kani ja vënë hajde, bujrën. Po çfarë ke pis? Po, a! Po, hajde be se po ti njoni ej. Kush është bre? Kush është ai? Pa sonë be se njo. Unë, a, a, a e njoh unë? Po, jo, jo, kur kur se një më duket vllavja sa i ingjës është. Po bre. Thuaj që s'jam këto. Thuj. Po, i kallzova se këtu i je, hajde. Ose tu, hajde. O, ba, hajde se unë jam këtu, hajde. Po kush be mu tut be? A unë mu tuta. Po ja bre më s'ka ardhe me ma dhonë ingjën, po nëse du ma. Ja, ja, ja. Ku do i ta qojë? Ja. Ai si të gata për të qesin, e ti thëmë se du. Hajde mësë. Se du. Se këtë më përqa me tyje. Përsa nuk dal. Nuk dal, ja. E, babe, ti më duket se fufka, fufka, ha? Hajde. Hajde. Hec, hec. Bujrën. Unë që që këto. Taj, si e ki emnin? Mos qesh, hali se kom unë të pajti. Nuk di të fole. Nuk di të fole. Kujshi e kina këto? Aha. Kujshi e kina këto? A që kjo është baba jota? Që ki, hajde baba, unë që. Hec be, çu, hec të shpejt. Shto baba, hec, hec, hec. Mik, mirë se ke ardhur. Mirë se gjeta. Ha, be. Hajde që të baba të shkoj e pasha Allah, mos na pengoje këto. Se jini benur, a jini majrë? Po, mirë ka desh zoti, po dhe jemi mëre po ma dike. Po be, normal që i ka kallëzu. Po, më kallëzun. Mashallah, majrë kone edhe me vaton kone majrë. Po, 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 po. Po, që këtë se në marrë vesh çka të thonë. Po, po, thot për shpijën, dhe shpijën e madhe e pam, shpijën e mirë e pam. Po, si në të e shqit mërë shpijën, a? Te trauku, se nuk marrë të gjithë shpaj une. Une jam misafir, kom ardha nde edhe erdha këta hina pak. Ngoka, ndoshta të ka kallzue. Po krejt a bo pa qëllim kjo. Vetë bre ka ardhën. Vetë ka ardhën në shpi edhe, bile edhe djemë kanë pa. Apo, edhe djemë kanë pa. Qëtu i në konur? E që tu, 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 po ma vetë ka ardhën edhe, Po, vallaj. Valla me zër kur gjo s'kina bonë. Ja, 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 ja. Baba s'të e kish ma ma bet një ditë rëllaf edhe, që të masë ne edhe ne po. Unë jam dëshmor i rastit. Çka je ti? Dëshmor i rastit. Dëshmitar do thotë, svedok do thotë. Aha, aha, aha. Po. Që këtë voglin edhe me mbra nuk e mirë ka vesht. Ha do me vrati be? Taj, hiq mos fol ma majrë. Me këtë qjakin do mirëm vesht une. Fole burr. Pushka top të boft. Unë e pik faj nuk kam. Edhe kërkuj si kam shku me i ngajt mas. Po. Po. Vet në ka ardhë neve. Vet, vet, vet. Po, po. Vet. Babës. Po, qashta është. Unë jam shumë i knaqët me djalin tënd. Majrë më ka prajt edhe më ka përgjave. Uenis, a, a, ta e, e, e kish pjenua? Jo, më rënë veç e pruna mrena se ish lodhë gjinaj. E, ku është robi, pra? Cili rob? Po për qatë që ke ardhe? Unë nuk e di, veç më ra udha edhe udhëzatia ka me djalin tonë këta. Çka të thamë, çka? Shele be ti njerë. S'fal. Bërema, s'ke veti për ata? Por ku e kini llafin, muhabetin, se ma keni tallajt, kash me mi keni marrë mend krejt. Te, kërkuj s'kije për mu martau? Nauk be? Edhe unë jam pa martau, a kini dhe një a? A, po ti s'pas ke lidhe me atë punë. Jo, më duket jeni bo 3 me 1, edhe jeni të lujtë me mu. Ngomka, hajde him mrenda, se nuk e kam zakon me lonën e misafir jashtë. Po, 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 hajde, ma që ashtu më shku mërëm vesh ti, hajde. Hujnë. E, a e të një dhe putere, a po mu punë duket, ha? O, o, bazitaje, këto nëroveta, këto nërovetë si të bonë të tretë bashkë, në të fut bashkë rrinë. Ti e por zotin. Henes, henes keme njoftë se kush janë. E, E, mërë bazitaje. Unë me ato shumë mirë mora vesh, e dajtë më borën kishe bashkë si jo ma mirë. Më zorë janë pëtive, e dajtëm, cëlla e juja për jo bjen, anë majtë, anë djatha, e lamë kishen majtë. Se tash ti? Vesh mirë. Shumë mirë në mërë vesh. Jo, s'na ke lonë që ton, s'na ke bon që ton, se di, unë s'rim të morë vesh me këto nërovit. Se di. Si be? Pa në në majtë? Po. Po ti, po pse e pranove pa udhë? Po se mendovo, bacitajrë. Që unë i drejt, hajde thash, t'ja lonë qështu, ato nuk e menova heq. E di çka, ato, ato me mujtë, edhe pantolat Po, po. ti marrin. E di. Edhe shko më e keqa. Më shtire me bo be. Me bësatu gjë me dëmek. Qështu qështu. Kete banëm hazër. Dhe cem, tha, me në lëshu. Si? Nura. Ama besën e dhamë që u kry. Vetë tha, Nazmi tha me në lëshu. Edhe me qështu? E di çka, unë dhe shkoj pak në konak, e të, të bëjmë si për, për gjyna, sa ti morë vesh punët. Qysh be bëse të herë mujsh me bo naj sen. Vallahi billahi, me mujat më shpi. Me mujat më shpi. Rriti, hiq, mos, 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 dem. Lemi mu këto, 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 këto pisa, këto, këto hajvanot. Ti ja pitetove, keve? Jo be, jam midis Shkupit edhe Tetovës, mi bojane. Allah, a prap në shajtja? Jo betullë, jo betullë fshat është, që është e ka një fshati. Katant, katant, Bojana, katant, ka një jesh, kina rashin e majra, s'ke ndaj për Bojanën kur njëherë? Çka janë dhe këta? Jo, Draçivec, Draçivice, Koliqane, i mi kane, e dim ato ama që ta vallës, se pa na Jo, mirë, be Bojana është e njoftën shamneshët e majra, i kina rashin e majra. Njoftët në Evropë i na me rash. Parin vend. E një me, a, a kjo ardhë me shit rrëshë, çka? Na u be, mra udha kënde pari edhe thash qëlloja ka pi torva pi tjerve. No, no, po, po që bajram, ne jemi shej, shej, sa vetë jemi këto. Ne jemi këpitanve. Ti e njës prej ka po fol bëjanë që kështu ti, i ka mësove ti. Kam patë për shkollë të mesme shok, kam patë në piagjën e shte. Jam ca, diti foli ka pak. Interesant, ha? E nëse, a, zërë me me mësu se kanë interesant gjuhë. Po të pëlqej ka, ha? Pa be, Kështu. Hajde, bëjnë. Hajde taj, hajde. Një tjetë, a ka bujrëm? Bëjnë, bëjnë. Bërëm, bërëm. Hajde, hajde. Hajde, bëjnë. Kada, kada. Hajde taj, bërëm. Opa. Ah, një tjetër. Mm, ta herë, ta herë. A di se kuna kjo otë? Te unë 24 orë nuk nale gjygimi. Ja. Po më herë gjën ka. Vëna, la më abetin. Po, vazhdoni. Na be, qashta muhabet. Katë katë muhabet kishim. Nuro, ky vlla jot nuk është, ha? Jo, Tahir. Ky është një mik i jem prej Bajane. Dhe ke zarzën e nuse për atje, ha? Jo, bre, Tahir, bre. I pik qefit e kom bo. I kom bo konak se qashtu e kom zemrën. Ja Allah, burrë me temel ishte Nura. Nura? Baci Tahir, a të folin djemtë a jo? Ej, sidomos Iska. Po ishte bo firmash i madh. Çuditesh. Ja, baci Tahir, për filmash, numër një ashtë. Tahir, a muj me të nimu diçka unë ty se ti për qef nuk vjen bre te unë, e di unë. Folni biz-bize, ju ngatini, në katundar. Po, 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 po. Po fol me baci Tahir? Ej, po s'kam çka foli. Ju vazhdoni muhabetin që kishit. Tani Tahir, hajde udha martë koftë. Dola. Ah, e pleqni e virane. O, hupi, be, kuku. Hej, me bo me më hupi. Ngo be se me dur të mija ka me të vra, hej. O, se di be, Me dur të mija ka me të vra. o, o se, se di, qysh kem bashk, veç, veç mu largu, edhe hupi. Ku? Hej, me bo me më hup gjori, mo e me shapata, me dur të mija ka me të vra. Nazmi! O, Nazmi! A do me zaptu oborrin, a? Ha? O, lebre, poshti, se se për, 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 për. Që? Që? Më ka hup gjori, më ka hup. Pse me i dorë në qek me ki gjalin? Mëraj qetri? Gjem të mi, hajde të ndihmojmë të gjem gjalin sa ma shpejt. Hajde. Ko e lëmë? Ha? Ko e ki lëmë herën e funit? O, se di be, veç dolëm, bashk dolëm, se di mu largu edhe hupi. Bashk jem, se di ku shkoj. Qysh me paj, si shme i vogël për Pa, me hajde, hupi? hajde, hajde, hajde. Po lemër se që kjo, që kjo është më e hup sa i qetri që ka hup. Hajde, hajde ma shpejt. Het, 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 het. Ja, ja, Nazmi qysh be. Nazmi! O sot! E të pas kënë vra! Ec për shmi, në shmi. Ec më Nazmi. Nazmi, bane i fort. Ku ti pa unë i keqve një zamijave, ku? Unë thamë se kanë vra në vend tanë, kanë desh me të vra tije, e kanë vra ketë. O, pisikar Tahiri, e di që ka me ndodhë dhe keq. E në bashkë të këto ka ardhën. Dulla, mere gjenozën ka, që më të shpia. Pa unë e vejtë se në me bët gjenazën, unë kapuqi muj me e majtë, valla. Ej, më njerë me ma përzon Tahirin. A e gjetët bre? Po, vetë. Ha? Oh, gjallën shkaj. O, papa, ec me ma, pa, ec një ma, pa, Gahet Nazmi, gahet Nazmi. E kanë vra, babi. Ma bre. Oh, Ndoshta kanë kujtave që i dosh ndonjë hajvon edhe e kanë vra. Po ta, mendon se gjuetarët e kanë vra? Ah, birve. Haj, e kina dyshimet e para. Tahirit. Pa hajde të organizim. Ta qenë gjallën të shpia gjenazën, re. Ej, ta kthejmë gjenozën në shtëpi se s'ban kështu me Elonën. O, Nazmi. Bo, Më thëtë, më thëtë, pas ka flet gjallë. Ta dhefsha gjalin të dhefsha. Na, me, me, mi ka qitën, o. E disha, e disha o babë se akne i parit. Hec. Që shka me flet, unë me natën, si me tu tut piktina unë. Se të s'kompiri më ki bo. Hajde shtaj një dark, na e kini borq që e shpëtoj gjallin. Kur dush, se edhe Tahirin e kam musafir të unë në shpi. Mos u ngushto Nazmi. Jo, jo. Këti i thash. Po, ku hupët ju? I, na hupi bre ki vogli. Mezi që kena gjetë. Mezi që kena gjetë. Ja, po s'ka këtu të vogël. Nuk shoh kani. Qe be qe, ky, që s'un fol, qe ku i ki përpara. Këta, këta të Nurës ta kanë bo këtë. Ja, mos hin n'gjynah, bile bashkë dolëm e gjetëm bashkë. Ata, ata ta hupin e në bëjnë të mirë këshe e ta gjejnë. Edhe një herë, ja lëshon dorën, sotit, unë e ty e pam pam. Mike, unë me hec kadalës, faleminderit shumë për konakin. Po rri bre mik, se valla jemi të mërzitshëm për muhabet bre. Jo be, dëshkoj se qashta e kom punën. O bab, mos u ngushto se ku me ditë qysh i ka punët. Kurkush s'mundet me ja ditë hallin njerit ej. Po bre, po, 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 mirë be kem të bo ma be, për ta i thash me ndejtë. Po. Nauk, se e kom shajt një arë, edhe këtë parët i kom me veti e, e në udha është e gjatë. Aaaa, valla. Me m'ngu mu mos rreziko. Shti di më në, herët të rotë. A ki autobus, a s'kije? S'ka faj baba. Rri sonte, nesër, sa të dali drita, shkon, bile nuk ta majna gajlen, se shti herët të rotë. Ja që tash edhe po tha mos rri, hec sa ma herët, sa është me dritë. Edhe unë qatë e mendojsha, sa është me dritë që të nisëm edhe ma rahat shkoj. Ej, mos e merr në qafë lejen e të flejë këtu. Se ne të bo mizerë me bo me i do diçka për udhë. Mirë e ka djali jem. Rrim bre sonte, rrim boj muhabet. Po valla nesër, në saba, shkon. Nauk se une nuk kom rake për të fetë. Kina pijama pa na qetë. Ha, po, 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 po. Atë gajle hiq mos e mba. Qatë hiqe, hiqe, hiqe pi kryes ketë. Bajram, mirë e ka djali, rrim bre sonte. Do bëj muhabet, do pim çaj, ane do të pjekni edhe kompira. Gjizë. Ha, pa, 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 pa. Rrim. Ma, ma e në të, Eh, eh, eh. Ti, të to pijame. Dulla, hej, A be? Çka je tu bo që si mrejnë aty? Po shka me hi be vlla mrejna se ne shirqa të njerë se ne mërsha vesh dhe dola sot mira me diçka pak. Gjynah be, gjynah be ingratish be. Valla po mu ka dhimë, shumë mu ka dhimë të. Shumë mu ka dhimë gjynah. Pse be vlla gjynah, gjynah, a më thotë jap një 50 mark t'jap se nësi ja gjynah. Mos gabo. Pse? Mos gabo mi dhënë pare, jo se pare të i mrejna. Unë ja thash edhe i thash, pi vllavit tem i ki, 100 bile ja thash. Thash pi vllavit tem i ki, e pi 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 ati dullës. Po në nuk i përmend mu. Po, pse s'do me të përmend me vlla, s'do me të livdru në qëse puna? Jo, be, shumë mirë, be, lëk. Ha, be, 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 i mirë, je, valla, bila, be. Po, be, po, po. Po, gjynajt, më dhem, be, më kam mërziti shumë. Pse? I ngra, pi larg ish, i kish ikë me autobus me ketë. S'kish me çka me shku shti gjynaj. Po? E, ja vnu më zonë, tam flen këtu te na. Jo, vlla, i që s'ka vend të na ikë, be, be, mos bana i gare, ikë të nena. Po dulla gjynah, po dull. Gjynah be dulla. Ha, çka të bëjna? Vlla, çka të bëjna? Çish kena me flet, kallzom ti mu? Thash se me neve i shkreti hiç s'ki hi aty mrejna me i bo muhabet. Thash, të flensh të bile një natë në çardak, të flensh, ne të flejnë e matë aty mrejna. Më të jashtë me fletën atë, po dalli ja. Me fletën e jashtë, po je be. Po. S'vën parasysh hiç. A di çka? Ha. Unë po flen çardak. Ti flen me ato, hajde. E. Unë të flen çardak. Diçka më ki pet laf, mos kina e plan asna, veç kallzam. Jo, babijës, jo, be luçkeme, jo, be çfarë te? Jo, be losh, çfarë te? Unë ti du me të pa të lumtur veç. Unë s'du me të pa ti mu më me heke, me fleti, mu mërdhifës. Unë të flen çardak. Po, një sa sa. Hajde, losh, hajde. Hec, hec ti. Shko shefe, bën ma vet. Sa i lip. E po, me, me kërka mos e bon ma. O, baci Tahir. Mas. O, baci Tahir, ngo mue. Shka p'e shti vetit të therë? Shka pa shtu ngatë me ardhë? Bash që tu. Shka p'e shti vetit të therë? Që thënë therë në kamë ishtë një. Bash, prej natë. Prej natë, do t'ja thaj zemrën Nurës. Eh, Nure, Nure. Jo, unë me shku po, ko me shku. Po ty be, me në që thash, që thash, ta marrë për veti. Demek, ti, ti po më del kundra meje, ha? Jo, baci Tahir. Thash ta marrë, se të gjemi kam, thash, ti rahatoj. Po as njani nuk e ke sagllam, ej, së në le vetë. U bon, baci Tahir, jetë të mranu, po, ani, ani, unë po shkoj për ves. Hiç s'ka problem, po shkoj për ves. O Bajram, a rrim, a ndoshta e lodhë dhe ti dhe mirë me fletë. Ha? Për mu, Për sa pak. Për mu është këtë njësh. Kur doni ju, mund bina. Kisha thonë me flejtën se edhe na ka lodhë gjeli Nazmi se pisi. Po bre. Valla po na ka fku. Po bre, po bre na ka lodhë ai pisi dhe neve, ah bre, shka na boni ai. Pijama ta mi gjetët mua që kësha si jom dëbina. Jo, be, që? Që pijama? Jo, jo, që, që. Jo, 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 të mija ta. Luki, ka qef të luje. Ani, he, po. Jo, jo. Do të thonë pijamat, i marr pijamat edhe... Merri pijamat. Vaj, si të ne? Po, po. Ha, të shko të, të, të ndresh në vendin ne. Misafirë, gjëna. Misafirë është. Se të pa ka nami, pse të flesh me pantullë. Ha, ha, ha. Pis. Me bo me një panikun. Me siguru që ish mos me dishu të unë bile. Kush mi ka vedh paret be, ej? Paret e mi kanë vedhën. Ha, o lorën edhe mu mi pas kanë vedhë. Fol he pushka top të bo, se pik foj s'kam kërkan s'kam dal ta ngaj, une vetë merë para shpije. Kërkun së më vetit. Valla kjo të prit. Valla kjo. Ne, a sa më mësu në gjuha, se shumë pëlqej. Edhe një dhe më fare. Dulla, po për filmash numër një është e dina. Shumë e fortë. Mirë, nuk të kjasë. Mirë, ke, mirë, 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 po. Mirë, mirë, po. Aj. Mirë, be. A më me vazhdu të qish? E ka dullo mere gjenazën, kra, deri të shpia. Unë mi thonë dullës a. Po, Fillo mere gjinazën kra për ma të shpi. dullo, e di ti shakije. Hajde be, hajde. Hajde bashkë. Hajde. Dullo, ti, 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 Dulla. Merre gjënot. Ay, kudo. Ajo, ajo. Ani bir, bir, ani bir, një të birë, një të birë, dhe me për me ata. Po. Kanë kujtau se të një hajvon e zhyetar të kanë rrë. Po, pësi. O, mikrofon s'kiti. Që nga që nga që Të një aksion, të hajde të shko, jo, të hajde të shko. Ftoft kini zonë. Jo, qashëm, jo, jo, veç kështë, pa zonë, pa zonë. Ashtu nëse që që. Hajde, hajde, shkojmë. Që mi është gjë Se ki hup t'ja kishtu dorën vëllavit tënde me, ki hup.